Në prag të fillimit të vitit të ri shkollor, Aleanca Kuqezi bën apel shtetit shqiptar që të krijojë një abetare të unifikuar. Ardi Çollaku, përfaqësuesi I Aleancës Kuqezi, në një deklaratë për shtyp, u shpreh se shteti shqiptar, Kosovar dhe Maqedonas duhet që të kenë një abetare të njëjtë, pasi kjo po ndikon negativisht në mësimin e gjuhës shqipe. Çollaku kërkoi gjithashtu prej qeverive të tre shteteve që të investojnë dhe të shpërndajnë falas abetaret për të gjitha familjet që kanë fëmijë në moshën e shkollës. Aleanca Kuqezi I bën thirrje shtetit shqiptar, Kosovar dhe Maqedonas që viti I ri shkollor 2011-2012 të nisë me një abetare të unifikuar. Strukturat përkatëse duhet të përgjegjësohen dhe t'ju ofrojnë fëmijëve shqiptar të njëjtën standard abetareje kudo që ata ndodhen dhe arsimohen. Aleanca Kuqezi vëren dhe qorton rënd faktin se në tregjet e Kosovës, Shqipërisë dhe Maqedonisë kemi disa shumë llojshmëri abetaresh. Kjo gjë ka shkaktuar dhe është kthyer në një tragjikomedi duke shkaktuar kaos dhe jo unifikim. Të shqetësuar për këtë fenomen, Aleanca Kuqezi kërkon unifikimin e menjëhershëm të abetares në të tre shtetet, duke mos të lëruar asnjëherë keqarsimimin e gjuhës amtare. E njëjta kërkesë e Aleancës Kuqezi për krijimin e një abetareje të unifikuar u bë gjithashtu në Kosovë dhe në Maqedoni, po në të njëjtën orë.